O Kleo, që do të, të bësh kur të pa. ritesh, tani që ke një shembull bol të ndërpreva, po... Mjek. Mjek si rina, mjek. apo mjek ke një dëshirë të ndenë? Hina në shumë, si më dhone forë, su më dhajtë. Dhe shumë suksese, uroj, uroj të bësh. Më shumë dhajtë. Ate, Rina, si, si, a, si është djali është shriktuar jetës normale nga në, po flasë nga, po flas nga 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 juaj simije këtashma? Si që thoshim edhe, edhe me mamane edhe me babajnë që në fillim që para operacionit, e dinim që rrugë do kishtë e që në gjatë, kështu që ishte e rëndësishme puna jonë, po është shumë e rëndësishme sidomos për fëmijën puna e prinderve. Durimi, si që kemi thënë gjithmonë që në fillimet që para operacionit edhe më vonë, një dërimi madhë edhe një punë e jashtë zakonshme dhe prindrit e Kleos edhe Kleo vetë që unë e quaj kampion gjithmonë, kanë qenë fantastikë, sepse nuk kanë pasur frik nga fizioterapia, që është është e rëndë në, në pjesën e parë pas operacionit. Sidomos për një fëmi të zgjohet që ka probleme të levizë gjumëtyrët edhe shdo gjë është diçka mm, godja, du me thënë, e rëndë dhe që mund të shpjerë në dëshpërim, por, që me punën kleo tani ecën vetë në mënyrë të pavarur, ka përfituar edhe një herë forësë në të katër gjymëtyrët, edhe ka akoma një qikë punë për të bërë, si që po theshim edhe me mamandje, me gjitha të poshkon shumë më mirë.